Aktori Fatmir Spahiu ka reaguar me tone humori pasi në seancën e sotme plenare u prezantua si ministër i Kulturës nga kryeministri në detyrë Albin Kurti për kabinetin Kurti 3. Kurti dështoi sot të formonte qeverinë e re pasi mori veç 56 vota dhe Kosova me shumë gjasë po shkon drejt zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare. Por pak pasi Kurti përmendi emrin e tij si ministri i ri i Kulturës, Spahiu reagoi me anë të një postimi në rrjetet sociale. Të nderuar miq, para do dite, pra edhe me një konfirmim pozitiv nga ana ime sot në mëngjes, duke pas bindje të plotë se do ta kryej mirë këtë punë, i konfirmova kryeministrit Kurti se do ta pranoj ftesën për pozitën ministër i Kulturës dhe Turizmit. Pavarësisht që nuk u votu, e falemnderoj zotin Kurti që tek unë ka pa një profesionist që do ta kryente mirë këtë detyrë, sidomos për përzgjedhjen e një personi që nuk është anëtar i ndonjë partie politike. Si buf, do të vazhdoj kontributin tim aty ku e shoh që e kam vendin, edhe atëherë kur nuk më kërkohet. Do të vazhdoj me promovu gjuhën e butë me respekt të ndërsjelltë, si deri tash. Do të vazhdoj me punu për me qenë Kosova e para, përkundër dëshirës time me dhan një kontribut kjo punë nuk u bë. Mandej dorën në zemër, prites pak me shkru me ë. Ja rregullisht plus ish dasht me pagu ChatGPT Pro. Për hir të sinqeritetit i kam bo gati dy statusa, ai i votimit ka qenë më i gjatë pak, kështu që më mirë për lexuesin ky që u postu se më i shkurtër. Shkojmë me rroft Kosova, me respekt Fatmir Spahiu, i propozuari për ministër në një mëngjes vjeshte në Prishtinë, shkruan ai. Ministër i Financave dhe Ekonomisë, Hekuran Murati. Ministër për Familje dhe Mirëqenie Sociale, Andin Hoti. Ministër i Mbrojtjes, Ejup Maqedonci. Ministër i Punëve të Brendshme, Xhelal Sveçla. Ministër i Administratës Publike dhe Digjitalizimit, Lulzon Jagxhiu. Ministri i Shëndetësisë, Arben Vitia. Ministri i Arsimit dhe Shkencës, Avni Zogiani. Ministër i Kulturës dhe Turizmit, Fatmir Spahiu. Ministër i Sportit dhe Rinisë, Blerim Gashani. Ministër i Administrimit të Pushtetit Lokal, Rasim Demiri. Ministre e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, Fitore Pacolli. Ministër i Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural, Armend Muja. Ministër.